Përshëndetje. Je po, la piloni, zhabi bëni Jo, gjysha mirë, xhabirati, mirë, qysha. faleminderit, Pasi që mirë. mirë qysha është. Mirë, mirë, A fe më me faleminderit. bo naj trohu marë. Po, mirë, mirë, po mbahemi. Në vësella, një naj krejt. Mirë, krejt, E qërë. dytym. Ra, a di që kishin mall, halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë. E kishin kop. A di që kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë që kështu krejt në pej. A di, a të mje? A? Po më kryetar, shëpe bën Përshëndetje, mërë, qemër, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vete për balin smet, vete për balin smet. Qysho i smet, më i smet Mirë, peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po, sa ma mirë. shumë të pëlqeni ka dhe kongë, apo ti që Naimi për shembull ta kënon një kongë, po ta kënon e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Në nxjerr që të bën. A dala slasa. Qysh pe kalon ti apo lodhesh? Mirë, jo, mirë, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bosh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po, sa dritare ka komuna? 57. Bravo, e që kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, Kesh kryetar tash kesh më thonë veç mos ja fut që nashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxan se E kanë rrusë, e ka vonë të nderin, e kanë Për me? bisedu, thotë. O, sa të nderi i shropi komunën pejën shi. Pasha zoti po. Galem, fali kryetarit, fali. Fola më nojë, Çka thush ve? Vetë se është këtë për qytetar. A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa mandate do përpara. të jesh, edhe sa Nonë mandate. është Edhe ky. një 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katërnash, kam e vetën. Veç nuk pa japke, po veç nuk pa japke për parti femrave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj vendin Mimozës? A, aty u konë tjetër sen. Tjetër sa në hamam. Çashtu është? Çashtu është? Kjo Kosovarja Shqipnisë. thonë. Për herë të parë Paolo Leka i nxjerr jo. Po do që shumë rrisi zoj, motra, Naimi. Po nata një heris. Se ti po shkon me të njofshëm Naim? Me të njofshëm për tjerë mësafir? Po, Jo, A, s'është e motra? vërtetë. se e ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A, po dam ti fruthja, pak. ja s'maj, fruthja, Po, bre, unë kam unë ush. Valloj konga me kolin për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye, A të pëlqej? angazhimet e mdhoja, Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti që A? A je mirë ti, atë ka Mirë, gjë mirë, hiç. sa? Atë ka hiç. Kam pak temperaturë, po flas pa lidhja? Ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, A? është mirë, mirë, po do. Po dala plot. None, Është, ha, tu ka lodh Luga në rajonën. a? Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë, ne. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na Jo, Ha? kur kom qenë në praktik në kirurgji, kom bo edhe E, synet. Në brandshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, nda me Qysh ta një- kish ti dorën na ke Po, edhe e kam nxjerra. Ka kryetari më ne. Po, Kë për çata s'merr të ndera, kë tash ti dorën goje ta merr të ndera. Kë. Se kjo është i mbr. përshëndetje. Je po, la piloni, zhabi bëni Jo, gjysha mirë, xhabirati, mirë, mirë, qysh është? faleminderit, Pasi që mirë. mirë qysh është? Mirë, mirë, A fe më me faleminderit. bo naj trohu marë. Po, mirë, mirë, po mbahemi. Në vësella, një naj krejt. Mirë, krejt, E qërë. dytym. Ra, a di që kishin mall, halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë. E kishin kop. A di që kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë që kështu krejt në pej. A di, a të mje? A? Po më kryetar, shëpe bën mërë. Përshëndetje, qemër, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vete për balin smet, vete për balin smet. Qysho i smet, më i smet Mirë, peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po, sa ma mirë. shumë të pëlqeni ka dhe kongë, apo ti që Naimi për shembull ta kënon një kongë, po ta kënon e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Në nxjerr që të bën. A dala slasa. Qysh pe kalon ti apo lodhesh? Mirë, jo, mirë, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bosh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po, sa dritare ka komuna? 57. Bravo, e që kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, kesh kryetar tash kesh më thonë veç mos ja fut që nashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxan se E kanë rrusë, e ka vonë të nderin, e kanë Për me? bisedu, thotë. O, sa të nderi i shropi komunën pejën shi. Pasha zoti po. Djalem, fali kryetarit, fali. Fola më nërë, Çka thush vetë? Vetë se është këtë për qytetar. A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa mandate do të jesh, edhe sa mandate. Nënë është Edhe ky. një 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katërnar, shkam me vetën. Veç nuk pa japke, po veç nuk pa japke për parti femrave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj vendin Mimozës? A, aty u konë tjetër sen. Tjetër sa në hamam. Çashtu është? Çashtu është? Kjo Kosovarja Shqipnisë. thonë. Për herë të parë Paolo Le ka nxjerr jos. O do që shumë rrisë zonjë, motra, oh. Ko nata një hris. Se ti po shkon me të njëfshëm Naim? Me të njëfshëm për tjerë mësafir? Po, Jo, jo, A, s'është e motra? vërtetë. se e ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A, po dam ti fruthja, pak. ja smaj, fruthja, Po, bre, më ka më nush. Valloj konga me kolin për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye, A të pëlqej? angazhimet e mdoja, Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti qysh? A? A je mirë ti, atë ka Mirë, gjë mirë, hiç? sa? Atë ka hiç? Kam pak temperaturë, po flas pa lidhja? Ja, ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, Ha? është mirë, mirë, po do. O dala plot. Nane, Është, ha, tu ka lodh Luga në rajonën. a? Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë, ne. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na Jo, Ha? kur kom qenë në praktik në kirurgji, kom bo edhe e, synet. në brendshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, nda me Qysh ta një- kish ti dorën na ke Po, edhe e kam nxjerrë. Ka kryetari më ne. Po, Kë për çata s'merr të ndira, kë tash ti dorën goje ta merr të ndira. Kë. Se kjo është i mbre. përshëndetje. E po, la piloni, zhabi bëni, Jo, gjysha mirë, xhabirati, mirë, mirë, qysh është? faleminderit, Pasi që mirë. mirë, qysh është? Mirë, A fillon me faleminderit. bona i tro Umar? Po, mirë, po mbahemi. Në vësella, nina e krejt. Mirë, krejt, Sheqer. dytim. E ra, a di që kishin mall halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë. E kishin kop. A di çka kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë çu kështu krejt në pej. A do, a të mirë? A? Po më kryetar, shë pe bën më? Përshëndetje, qemër, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vetë për balin smet, vetë për balin smet. Qysh o Ismeti më Ismet Mirë, Peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po, sa ma mirë. shumë të pëlqeni, ka dhe kongë, a bëti që Naimi për shembull ta kënën një kongë, po ta kënën e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Në nxjerr që të bën. A dala plata. Qysh pe kalon ti, a pe lodhesh? Mirë, jo, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bësh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po, sa dritore ka komuna? 57. Bravo, e shkë kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, Vesh kryetar tash kesh me thonë vesh mos ja fut që nashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxan se E kanë rru se ka vonë të nderin, e kanë Për me? bisedu, po, dhe. O, sa të nderi i shropi komunën Pejën shi. Pasha zoti po. Djalem, fali kryetarit, fali. Fola më nërë, Çka thush vetë? Vetë se është këtë për qytetar. A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa mandate do të përpara. jesh, edhe sa mandate. Nënë është Edhe ky. një 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katërnar, shkam me vetën. Veç nuk pa japke, po veç nuk pa japke për parti femrave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj vendin Mimozës? A, aty u konë tjetër sen. Tjetër sa në hamam. Çashtu është? Çashtu është? Kjo Kosovarja Shqipnisë. thonë. Për herë të parë Paolo Le ka nxjerr jos. O do që shumë rrisë zonjë, motra, Naimi. Ko nata një hris. Se ti po shkon me të njëfshëm Naim? Me të njëfshëm për tjerë mësafir? Po, Jo, jo, A, s'është e motra? vërtetë. se e ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A, po dam ti fruthja, pak. ja smaj, fruthja, Po, bre, më ka më nush. Valloj konga me kolin për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye, A të pëlqej? angazhimet e mdoja, Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti qysh? A? A je mirë ti, atë ka gjë hiç? sa? Atë ka hiç? Kam pak temperaturë, po flas pa lidhja? Ja, ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, Ha? është mirë, mirë, po do. O dala plot. Nane, Është, ha, tu ka lodh Luga në rajonën. a? Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë, ne. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na... Jo, kur kom qenë në praktikë në kirurgji, kom bo edhe synet. Në brendshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, mrena. Qysh ta kish ti dorën aty Po, edhe e kam nxjerrë. Ka kryetari më ne. Po. Kë për çata.